Ish prokurori posashëm Amerikan Robert Hearn brojti vlerësimin e ti për presidentin Joe Biden gja dëshmis para antarëve të Komisionit Juridik të dhomës të përfasuesve mbi raportin në kuadrë të hetimeve mbi mbajtje në dokumenteve sekrete nga presidentit 81 vjeqarë. Në muaj në shkurt, prokurori hërë publikoj një raport ku tha se ka vendosur të mos ngrej akuza kundër Zotit Biden dhe se do të ishte vështirë që a i të dënohej. Zoti Hër një ishë prokurori emruar nga ish presidenti republikan Donald Trump pas një jetimi 15 mujor, e cilësoj presidentin Biden si një bur të moshuar me qëlimet të mira dhe me kujtes të dobet. The... Vlerësimi që i bëjë në raport kujtesës së presidentit ishte i domostoshëm, i sakt dhe i drejt. Jam shprehur si që i kam parë gjërat, nuk e kam denigruar presidentin në mënyrë të pa drejt, i shpjegova prokurorit të përgjithshëm vendimin dhe arsyet se si arrita në të. Kjo ishte ajo që kërkoj nga unë, tha Zoti Hër. Si pas një transkriptit të intervjistës së Zotit Hër me Zotin Biden të torin e kaluar, ndërsa presidenti po përbali me pasojat e sulmi të Hamasit në Izrael, presidenti ngriti i pari që është i kujtesës të ti. Jam i ri, nuk është problem, tha Zoti Biden me shaka, pas e i prokurori Hër i tha se do të apyeste për nxarje që kishin dodhur vite më parë shkrua në raport. Zoti Hurd dëshmon në kongres një javë pas fjalimit të Zotit Biden mbi gjendjen e vendit, një tregues i fillimit të një fushate agresive për zgjedhjet presidenciale që mbahen në nëntor, që sipas të gjitha gjasave do të sjellë një përballje të re midis presidentit Biden dhe rivalit të tij 77 vjeçar Donald Trump. Republikanët thonë se mënyra se si u krye procesin dhe presidentit Biden është dëshmije një sistemi të pabarabar drejtësie në qërëshorë ndaj ish presidenti Trump unë ngrit pa di për dokumentet sekrete që ju gjetë në shtëpin e ti në Florida. Joe Biden, Biden bante informacione sekrete. Joe Biden nuk siguroi si shduhe dokumentet sekrete dhe ndau ato me njerës që nuk duhej. A i shkeli ligjin dhe me qenë se është një plak që harron që duke i qëllimir para juris, zoti hër vendosi të mos ngrej akuza, tha kuretari Komisionit Juridik, liqvënës Republikan Jim Jordan. Administrata e presidentit Biden e silsoj raportin e prokurorit hërë të motivuar politikisht para zgjedhjive të nëntorit. Antari demokrati Komisionit Juridik, Jerry Nadler, pasë rastin dhe presidentit Biden dhe prosesin dhe ish presidentit Trump nuk mund të krahasohen. Aji jo vetëm që refuzoi këthimin e dokumenteve për muaj të tërë, por gjithashtu pengoj drejtsin duke angazhuar të tjerët për të shkatruar dëshmit dhe më pas të gënjenjë, thot antari demokrati Komisionit Juridik, Jerry Nadler, duke situar prokurorët në rastin dhe i Zotit Trump. Si pas prokurorëve, Zotit Trump u përpojështi fshite dokumentet sekrete në shtopinët i në Florida dhe diskutoj me avokatët e tira dhe mundësi se si t'i fshinin dokumentet nga autoritetet qeveritare. Zotit Trump i cilëson akuzat si të motivuara politikisht.